Voilà, si ajove. Amo George, çorto duhet, hajde. Më fal. Bob, op, dok na më. Më fal valla. Ha. Doja disa ilaçe që janë me efekt anësor majtas se sot kam vajtur shumë djathtë. Bob, bob, bob. Hey, do ta centroj vetë këta më duket. Çfarë të duket mund të go misterit të duket më? Për konvergjencë ka erdhur këtu. Ha? Çfarë kemo? Po, po jo, valla, thash ilaçe valla, ilaçe kam marrë për të marr ilaçe valla. Bo, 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 bo. Ku i ke i lapset, më zohë? Ja, se kam recetën të e. Bo, bo, e vrecet, sa jam e nirva, po të themë, lera atë. Po, se e, la, se jam e nirva. Se shë rini, se shë, se buti është jytja. Bo, po, është bota, auto robejl, është bota. A, bo, mirë. He. Ja, ja, ja recetën atë. Sa, mo? Në, me i dhërim të thellë një oftojnë, ja, nuk është kjo. Në zhdua një që shojnë nga bashkia nuk bërë. Bo, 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 që nga bërë. Me i dhërim të thellë një oftojnë, po këtë shpëse mora unë atje, vla. Bo. Nuk e pa më, ha. Po lere më të ashtë këto, lere, qërë të tha doktori, më mbarë me qërë të tha doktori. Po, vla, doktori më tha që vajët e doktori aty ishë mbyllër. He, dhe le zonë dhe aty janë të kafja për balë. Po. Vajta të kafja për balë. Po. E aty mbush një teke, mbush një dopjo. Qarë dua, po, kjo, qarë bënd të doktori aty? I kishtë të duar të flëri, ma mbush të aty dopjo në aqë bukërë, dhe. Ej! Aqë bukërë, dhe. Po, si shte njerë i këshu me mustaqka? Ja. Ha? Ha? Po, i është pronari lokali të bandil. Wow, po, unë i thash, lërë se pagua ju, po, nuk në gjërë. Po, cep. Po, lërë se... Po cepi, bre, o gjabzi, cepi, bre, cepi. Po pjeva, se ma do trupi. E. Ma do zëmra. Êshtë e mirë. Bo, bo, bo. E. Këndo ka dhe gjashka, po ajte më të këndojmë të dy se ka. Respekti është. Dhe, qëra është është, e? Respekti është. Mirë o mirë, ashtu si shtë. Respekti është. E, ma, e, zhuj qyra, ajte më të këndojmë të dy. Resi prok, e. Bravo, zhuj qyshë ndojmë. Nga jetë Dajo, dajo, Gjani, dajo, kape. Po nga koqa jam, bre, nga koqa. Nga koqa? Nga koqa jam. O, ajtë puthi. Ajtë me puthi, ha, bo, bo, ha. Fajshin tjetër. Ha, bo, bo. Ha, shu. E, po. Kale, zëtë ju do koqajtë, la, jeni artisa. Jemi. Unë kam frikë të shkojtë e gruaja në shtëpisë, më thotë ku i ke lekët. Jo, mo. Ju në koqë i veni gruaja po shtëpisë, e thua, në mjë dhjetë shtëpisë, gotar aki. Dhe lutem në një dhjeqke, të pimo një gotë raki. Jo, po jeni artishtë, e po jemi, jo, jemi, gjatëgji, po jo titra mo, ajde vera shitës, na jep të pim. Sa më përqë, eh? Ua, jeni, kotë nuk thënë që koqa është djepi futbolin. E, ore, po ta që e kemi ne për gjatëgji. O sa dali pirëm mojnë nga republika. Me rakije dhe me lot. Ba, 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 ba. E, a shurë që ke. Ka leset në koqë, va. Unë një eshë që vajta piva në veri. E. Dhe shë më vranë. Që orë, që orë da? Filoj a i këngtari 30 krena, i ka prej me 7 plak, për rinë e kam. Shohë legjo, në nësot, ishin 20-at e legjo. Jo, mo. Po, pasaj 12.000 malet e dibërës mi ka ngri, nga këndojnë pushkët në përkula, po jo, la, aty të vrasin me këngës, aty vetëm me të vrari ke këngët, la, desh më vranë fare. Desh të vranë, në, se ja? Thash do pagua ju. Jo, mo, e, gjatëgji, e mo, mi e mita, se s'kam vetëm ata këngë për nga këtoro, kemi edhe neve, përshamu dhe datë këngë ti. Do marë thikën të presë mollën, Jorgjica, Jorgjica. Se për ndryshe, privatorën, Jorgjica, Jorgjica. Po se ti ndryshe këte une? Si e ti këte mo? Pa mirë, këto, vikat e mija! Mami fitova! E, po qarë mami la fosbe, qarë mami la fosbe. Hajta prëgjim. Hajte, hajte përftë mamaj. Ha, hajte përftë mamaj. Fajshin tjetër. Ha, ha, bo, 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 bo. Do nojnë këng titër, mo. A mund të më këndosh atë këngë me yllin? Këng me yllo? Ha. O, ylli buku. Jo, ba, jo, është tjetër e. Kush është këng tjetër? Êshtë këng me yllë. Me ylli, po, pa është filma, mo, gjatëgji, Jo, kjo lipo atë tjetërën e vla. E gjeta, gjatëgji. Po, se unë jam mjeshtër i madhi dekoruar, mjeshtër i madhi rakisë kapajnë. Allah, të bërë, lese i gjeta, të gjemë gjemë, e që njëra ty.
Ta gëzoj baftjari, me rakis krapari. Ta gëzoj baftjari. Gapqi, a mos e ma le me rak, ne ma të recit këndë t'ja pilatës, se që nge buri mirë kështë. Pa ku me dhem gjë mua ta një të keqen dhe. Baftjar, baftjar, je super i papar. Baftjar, baftjar.